Unë pata mundësinë dhe fatin të isha i pranishëm në një takim të shkëlqyer që kryetari i Kuvendit Zoti Meta zhvilloi gjatë vizitës fundit në Shtetet Bashkuara të Amerikës, me zëvendës sekretarin e shtetit që mbulon luftën kundra drogës dhe krimit organizuar, ambasadorin Brownfield, i cili shprehu satisfaksion shumë të madh për bashkëpunimin e mrekullueshëm që kishte ekzistuar për reformën e drejtësisë, realizim me sukses të plotë i cilës është në sytë tuaj, por sigurisht ishte në vlerësim maksimal dhe nga autoritetet më të larta të Departamentit të Shtetit Amerikan. Por i vetmi shqetësim që ambasadori Brownfield ngriti në këtë takim, a edhe si një person i lartë përgjegjës tash në luftën kundra drogës, Shtetet Bashkuara të Amerikës, me rrezonim botëror kjo çështje, ishte mos ndalimi i Klement Balilit. Dhe ambasadori Brownfield qartë i kërkoi Zotit Meta që të nxiste autoritetet shqiptare që të bënin gjithçka për këtë çështje.